بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله والمرسلين. مئمن الله تجيه مشيش من مشي بلاطي فلن دريما تتاكن الله بزوت تبطفع فاش هذا مشير الله تشوفشن بفافيت محمد بفاميلي ننتي تباستر بشوكة تتزيدر بن بتجيه تدرقواري الله جلشانهم. Të ndëruar shikues dhe dëgjues në kohësisht të radio televizionit online Drita Kur'anit, ju përshëndesim përshëndetje në bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatita Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth profetit Ibrahim a.s. dhe flimit, pra kurbanit. Duke qenë se na erdhi dhe festa më e madhe, festa Kurban Bajramit, pse mos të flasim dhe për këtë temë. Allahu Gjeleshenhu në surën Safat në ajetet 102 deri në ajetin 107 të kësaj surje thot se Bismillahirrahmanirrahim, kur fëmija u rrit, aq sa ta ndihmonte në pun, Ibrahimi i tha: O djalim, kam par ëndër se duhet të të flijoj. Çfarë mendon ti? I biri i tha: O atim, vepro ashtu si që u dhëruar, dasht Allahu, unë do të jemi durueshëm. Pas ju nënshtruan që të dy urdhrit, Ibrahimi e vuri Ismailin me ballë për tokë, ne e thirëm: O Ibrahim, ti e përmbushe ëndrën, vërtet, ne kështu i shpërblejmë punë mirët. Kjo me të vërtet ka qenë një sprovë e qartë dhe ne zëvendësuam atë, pra Ismailin, a.s. me një kurban të madh. Pra këto ishin ajetet nga ajeti 102 deri në ajetin 107 i surës Safat. Një grup interpretuesish të Kuranit famëlart kanë thënë se Ismaili ishte vetëm 13 vjeç kur baba i tij Ibrahim a.s. pa ëndrrën e çuditshme që e linte njeriu pa mend. Ajo ëndër ishte fillimi i një provimi tjetër shumë të vështirë për këtë. Pra për profetin Ibrahim a.s. me pozitë kaq të lartë tek Allahu xhaleshanhu. A i pa në ëndër se Allahu i lartësuar e urdhëron të flijonte djalin e tij të vetëm dhe t'i priste atij kokën. A ju zgjua prej gjumit i të meruar, sepse e dinte se ëndra që shohen profetet në gjumë janë të vërteta dhe nuk janë prej përshpëritjeve të djajve. Madje, kjo ëndër ati ju përshpërit dhe dynet të tjera. Kjo ishte një përforcim që tregonte se kjo urdhër duhet të zbatohet me një herë. Thuhet se, nata e parë, kur e pa ja të ëndër, ishte nata e tervijes, pra haxhilerët e kalojnë atë natë në Mina dhe të nesërmen pas lindjes së diellit të gjithë haxhin kalojnë dhe shkojnë në Arafat. Dhe më thënë se nata e datës 8 të muaj Dhulhijhe, gjithashtu, pra është nata ku a i pa ëndrën që do të thirrte pra djalin e ti. Gjithashtu, a i pa të njëjtën ëndër edhe natën e ditës së Arafatit. Por, gjithashtu këtë ëndër e pa 3 ditë resht, pra natën e ditës të 8 të Dhulhijhe, natën e ditës së Arafatit, që është vita e 9 të Dhulhijhes, dhe e pa dhe këtë ëndër natën e ditës së Kurban Bajramit. Me këtë ëndrën e fundit, për atë nuk meti më asnjë dyshim se ky urdhër ishte nga Allahu i lartësuar. Tani profeti Ibrahim a.s. do të kalonte nëpër një provim shumë të rëndë. Pasi profeti Ibrahim a.s. kishte dalë me sukses në të gjitha provimet e vështira në të kaluarën, madje kishte dalë me kokën lartë, por ky urdhër e detyronte të linte me një anë ndjenjat e tij prindërore dhe të zbatonte urdhrin e Allahut xhaleshanhu për të rthirur djalin e tij të vetëm, atë djal që ai e priste për një kohë shumë të gjatë, për më tepër tani që djali ishte rritur e ishte bërë një djal i fuqishëm. Në këtë gjendje, profeti Ibrahim a.s. në radhë të parë mendoi të përgatisë birin në lidhje me këtë urdhër dhe për këtë ajet, objekt studimi vazhdon me fjalën që ai i tha të birit. Ai, pra Ibrahimi, i tha: O djali im, un kam parë, jam urdhëruar në ëndër të flijoj, si mendon për këtë? Djali që ishte kopja origjinale babait të tij dhe gjatë jetës së tij të shkurtër kishte mësuar në shkollën e babait të tij vet durimin, qëndrueshmërinë, besimin tek Allahu xhaleshanhu dhe e përshëndeti urdhën hynor me zemër të hapur dhe shpirt mirësi e me fjalë të qarta. Ku ai i tha babait të tij: O baba im, bëj atë që je urdhëruar. Mos mendo fare për punën time, sepse dhe mua me dashin e Allahut do të më gjesh prej durimtarve. Pra këto ishin përgjigjet e Ismailit a.s., babait të tij Ibrahimit a.s.
Sa të më dhajën këto fjallë që shkëmbyen në mes babaj dhe të birë të ti, sa çështje të fsheta e kuptimet të thella ka në brendin e këtyre fjallëve. Nga njëra anë, babaj i shpjegon çështjen e frijimit djalit të ti të vogël që sa po kishtë mbushur moshën 13 vjeqare, mati i kërkon djalit të japë mendimin e ti në lidhje me këtë çështje dhe me këtë urdhër, pasi tani është rritur dhe është bërë njëri i pavarur e me vullnet të lirë. Ibrahimi a.s. kur nuk ka qëllim të mashtroj djalin e ti dhe të thot ati që të shkoj verbërisht në sheshin e provimit më dhe vështirë. Jo, absolutisht që jo, a i dëshiron që edhe djalit të jetë pjesë marrës, së bashku me babajnë e ti në luftën e madhe kundër vetes dhe me fjallën e ti a i bëri që edhe djalit të shionte ëmbëlsinë e dorëzimit ndaj urdhrit të Allahut xhelaluhu. Dhe të ndjente atë kënaqësinë e këtij dorëzimi siç e ndjente ai vetë ëmbëlsinë e zbatimit të urdhrit hynor. Nga ana tjetër, djali kishte qëllim të forconte vendosmërinë e babait të tij, që ai të zbatonte urdhrin që i ishte dhënë. Prandaj, ai nuk i tha babait më flijo, por i tha që të vepronte ashtu siç ishte urdhëruar, se ishte dorëzuar këtij urdhri. Duhet të përmendim se ai i drejtoi babait të vet me fjalën O babai im, me këtë shprehje djali i thoshte hapur e qartë babait të tij se kjo çështje nuk e pakësonte kurrë ndjenjën e dashurisë midis të birit dhe babait, por ajo ky urdhër nga i ardhur nga Allahu xhaleshanuhu e forconte më shumë këtë lidhje. Nga ana e tretë, pra, djali me fjalën e tij tregoi edukatën më të lartë ndaj Allahut të Lartësuar. Me fjalën e tij kuptohet se askush nuk duhet të mbështetet në besimin e tij ose në vullnetin dhe në vendosmërinë e tij, por patjetër duhet të mbështetet në vullnetin e në dëshirën në Allahut të Lartësuar. Me fjalë të tjera, çdo njeri duhet të kërkojë mbarësinë, ndihmë dhe udhëzim në rrugën e drejtë vetëm e vetëm prej Krijuesit të tij, pra prej Allahut xhaleshanhu. Me këtë mënyrë ka përsyen babe bir etapën e parë të këtij provimi të vështirë me fitore të plotë. Por ç'ndodhi në atë midis? Kurani familjar nuk jep hollësi rreth zhvillimit të ngjarjes, por përqendrohet vetëm në pikat më të ndjeshme të këtij tregimi mahnitas. Disa kanë shkruar se Ismaili a.s. e ndihmoj baban e ti jo vetëm që të zbaton të këtë urdhër, por me fjallën e ti, a i e pakësoj dhimbjen dhe hidërimin e babajt e ti. Kur Ibrahimi pa qaqof mbi të, e shtriu djalin e ti për tokë, për ta thirrur, në mes të maleve të zhveshura e të fata, në trualin e quajtur Mina, Ismaili i tha babajt e ti, o babajim, shtrëngoje fort litarin, që të mos më lëvizdin as duart dhe as këmbët, kur ti të zbatosh urdhrin hynor, sepse kam frikë se nga lëvizja e duarve dhe e këmbëve do të më paksohet shpërblimi që do të arrij. Djali vazhdoi më pas duke i thënë babait të tij, pra Ismaili a.s., duke i thënë babait të tij Ibrahimit a.s., se o babai im i dashur, mprihem mirë thikën dhe lëvizë ato me shpejtësim mbi qafën time, që dhimbja e thërjes të jetë lehtë për mua, por edhe për ty. Baba i dashur, para se të më thirrësh, më zhvish rrobat që ato të mos përlyhen me gjak, pasi kam frikë se kur do t'i shoh nëna ime të gjakosura, do të humb durimin. Pra Ismaili a.s. në ato momente nuk mendonte për veten e tij, për ato momente aq, domethënë se si për babain e tij, por edhe për atë, pra i mendonte për babain, për nënën e tij dhe për të gjithë që e rrethonin, sepse e dinte që ishte një sprovë e vështirë jo vetëm për vetin e tij, por edhe për familjarët, për babain dhe për nënën e tij. Më pas djaloshi shtoi, veti Ismail a.s. se baba përcilli nënës time për shëndetit e mia me selam dhe nëse nuk të pengon ndonjë gjë, jepja saj rrobat e mia, që mendimet e saj të gëzohen dhe dhimbjet e saj të qetësohen, sepse ajo do të nuhas prej rrobave erën e birit të saj dhe saherë që asaj ti ngushtohet zemra do t'i vërë rrobat e mia në gjoksin e saj dhe kështu asaj do t'i lehtësohet zjarri që gjendet në thellësinë e zemrës. Çaste të të ndihshme u afruan. Urdhri hynor duhet të zbatohet dhe kur Ibrahimi a.s. pa shkallën e lartë të dorëzimit të djalit të tij, ndaj urdhrit të Allahut xhaleshanhu, e shtrëngoi pas gjoksit dhe e puthi në fytyrë. Në ato çaste qanë të dy, qarje në të cilën dalloheshin qartë ndjenjat njerëzore, njëkohësisht qarja tyre ishte një parathënje e dashurisë së madhe për të takuar Allahun e lartësuar. Kurani familjar të shpjegon këtë punë me një frazë të shkurtër, por të mbushur me kuptime të larta. I larti njofton
Ra Allahu Gjeleshanuhu fa, Bismillah Rahman Rahim, dhe kur të dy ju dorzuan urdhër të Zotit, dhe aje shtriu atë pra djalin në brinjë. Si do që të ishte, profeti Ibrahim a.s. e përmbysi djalin dhe e kaloi thikën me shpejtësi e me forcë mbi qafën e djalit të vetë. Ndërkaq, shpirti i babait përjeton të gjendjen e vlimit më të madhë. Me gjithë këta, dashuria për Allahun e lartësuar ishte gjëja vetme që e shtynte atë të zbatonte atë urdhër pa asnjë ngurrim. Por thika e mpret nuk la asnjë shenjë mbi qafën e butë të Ismailit a.s. Këtu Ibrahimi paqëqof mbi të mbeti i hutuar dhe e kaloi edhe një herë tjetër thikën mbi qafën e djalit të tij, por thika po ashtu edhe këtë herë nuk la asnjë shenjë mbi qafën e profetit Ismail a.s. Por kur miku i Allahut Ibrahimi a.s. i mëshonte thikës për të therrur djalin e tij, Allahu i gjithfuqishëm e urdhëron të thikën të mos e therë djalin dhe thikën nuk mund të zbaton të urdhër tjetër përveç urdhërit të krijuesit të gjithfuqishmit. Në këtë qast, Kurani familjar me një frazë të shkurtër por me kuptime të thella, i jep fund gjendjes së ati ankthi që po zgjatej shumë dhe njofton, ku Allahu Gjeleshanuhu thotë në Kurani familjar, Bismillahirrahmanirrahim, ne i thirëm ati, o Ibrahim, ti e vërtetove ëndrën, në kështu ish problem punë mirët. Ne ju japim atyre mbarësinë e suksesit në provim dhe për mikun tonë. Ne ruajmë djalin e ti të dashur. Patjetër, ai që i dorëzohet plotësisht dhe me të gjithë qenien e ti urdhrit hynor dhe arrin në shkallët më të larta të punës së mirë, është e pamundur që ai të shpërblehet më pak se puna e tij e mirë. Kurani familjar më pas shton se Bismillahirrahmanirrahim, vërtet kjo ishte një sprovë e qartë. Procesi i thirrjes së djalit të mbarë të dëgjueshëm me dorën e babait të tij nuk mund të numërohet sprovë lehtë në raport me një baba i cili ka pritur për një kohë të gjatë që Allahu i lartësuar t'i dhurojë këtë djalë. Si ka mundësi që të mos ndaloj rrahjet zemra e tij kur ai mëshonte thikës me forcë për të thirrur të blirin e tij? Por, më shumë se kjo ndjenjë prindërore ishte dorëzimi i plotë dhe miratimi i tij pa kushte e pa asnjë ngurrim për të zbatuar atë urdhër në të gjitha etapat e procesit të thërjes, nga e para e deri tek e fundit për këtë. Ai jo vetëm që u përgatit shpirtërisht, por bëri gati edhe të gjitha mjetet e duhura për procesin e thërjes. Ajo që të çudit në këtë tregim është dorëzimi pa kushte i djalit ndaj urdhërave të Allahut xhaleshanuhu. Pra, profeti Ismail a.s. e priti urdhrin e thirrjes me zemër të hapur, me sigurinë me të cilën e kishte rrethuar butësia hynore dhe dorëzimi i plot ndaj këtij urdhri. Në disa transmetime, thuaj se Gjibraili a.s. gjatë procesit të thirrjes u çudit aq shumë, sa që thirri me zë të lartë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, pra, Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi. Ndërkaq edhe Ismaili a.s. thirri me zë të lartë, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, pra s'ka zot tjetër përveç Allahu, dhe Allahu është më i madhi. Pasaj Ibrahimi a.s. tha, Allahu Akbar, Walillahil hamd, pra Allahu është më i madhi dhe falenderimi është vetëm për Allahun. Këto shprehje janë të ngjashme me tekbiret që ne i këndojmë në ditën e Kurban Bajramit. Pra janë tekbiret të dëgjuara shumë për ne, sidomos në ditën e festës së madhe të besimtarëve musliman, që është festa e Kurban Bajramit. Dhe që programi Ibrahimit a.s. të mos mbetej i mangët e të realizoj dëshira e tij e madhe për të bërë flijim për Allahun, i gjithfuqishmi i dërgoj Ibrahimit a.s. në ato momente një dash që ta flijonte në vënd të djalit të tij, pra Ismailit a.s. që flijimi i një bagëtie të mbetej një urdhër për të zbatuar prej brezave të ardhshëm, që edhe ata të marrin pjesë në ritualet e haxhit dhe të vinë në tokën ku u bë flijimi për Allahun, pra në Mina, ashtu siç na thon për këtë ngjarje dhe ajeti vijues ku Allahu xhaleshanuhu thot në Kur'anin familjar, ne e shpaguam atë me një flijim të madh. Por cili është qëllimi me frazën me një flijim të madh? Pra është qëllimi me flijimin nga ana trupore apo ajo e jashtme? Apo ai flijim ishte shpagim për Ismailin, apo flijimi i madh ishte për hir të Allahut xhaleshanuhu dhe me rrugën e Allahut xhaleshanuhu, apo ishte nga që këtë kurban Allahu i lartësuar ja dërgoi Ibrahimit alayhis salam.
Në lidhje me çështjen e atij kurbanit, interpretuesit e Kuranit familjar kanë dhënë shumë mendime, por nuk ka asnjë ndalues që na pengon të bashkojmë të gjitha fjalët e tyre me qëllimin e lartëpërmendur. Njëri prej argumenteve që vërteton madhështinë e thirrjes së kurbanit është shtrirja e madhe që ka marrë ky proces me kalimin e kohës. Nga viti në vit, aqsa në ditët tona për çdo vit, thirrë më shumë se 1 milion kurbane duke pasur me qëllim flijimin e madh dhe për të mbajtur gjallë ato punë me vërtet të madhe. Në lidhje me mënyrën e arritjes së dashit të Ibrahim a.s., shumë interpretues të Kuranit familjar janë shprehur se atë dash e solli Xhebraili a.s. Disa të tjerë kanë thënë se dashi zbriti prej shpatave të maleve të Minas. Pavarësisht nga këto fjalë, padyshim që dashi arriti te profeti Ibrahim me urdhrin e Allahut të Lartësuar. Për suksesin që realizoi Ibrahimi a.s. në provimin e vështirë që e pa në ëndrrën e tij 3 ditë rresht, Allahu i Lartësuar nuk e lavdëroi atë vetëm për atë ditë, por veprimin e tij e bëri të jetë veprim i përjetshëm ndër brezat, ashtu siç na thon në ajetin kuranor Allahu xhaleshanhu bismillahirrahmanirrahim, ne e lam atë një detyrim për të tjerat. Profeti Ibrahim a.s. të nderuar dëgjues u bë model i mirë që duhet ta ndjekin të gjithë brezat. Ai u bë model për të ndjekur prej atyre që janë të pastër. Veprimet e tij u bën detyrim për krerën e haxhit dhe këto punë të tij do të mbeten të përjetshme deri në ditën e Kiametit, sepse profeti Ibrahim a.s. është babai i profetëve të mëdhenj, është babai i umetit islam dhe i dërguari i këtij umeti është burr më i nderuar, pra profeti Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Për cilësitë e lavdërueshme me të cilat e kishte dalluar Allahu i Lartësuar Ibrahimin a.s., krijuesi i gjithfuqishëm, e veçoi atë me përshëndetje me selam. Ku Allahu xhaleshanuhu thotë: "Selam, pra paqe e shpëtim për Ibrahimin." Dhe ajeti vijues njofton: "Po, ne kështu i shpërblem punëmirët." Ne kështu pra i shpërblem punëmirët, thotë Allahu xhaleshanuhu në Kur'anin familjar. Shpërblim që është i barabart me madhësinë e kësaj bote, shpërblimi përjetshëm në këtë jetë e në jetë të jetëve, shpërblim që e bëri Ibrahimin a.s. të meritoj përshëndetin me selam për Allahu të lartësuar. Pra të ndaruar dëgjues, kjo ishte dhe tema e për ditën e sotme, në ditën me profetin Ibrahim a.s. dhe flijimi, pra bërja kurban, dhe ju uroj të gjithë gëzuar festën e Kurban Bajramit. Allahu qoftë gjithmonë me ne dhe të na udhëzoj dhe të na ndriçoj udhën tonë dhe të na pranoj çdo lutje, çdo dua, çdo adhurim dhe çdo vepër tonë të mirë. Duke ju uruar çdo të mirë, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju.